ky takim do të jetë ndoshta si hyrje këtij kuvendi të madh të kishës dhe politikës serbe. Është hera parë që publikisht angazhohen për një kuvend të madh dy institucionet që de facto e bëjnë politikën në Serbi. Kisha dhe institucionet shtetërore. Ju dhatë në lajme se se cili prej ministrave, zyrtarve të lartë të shtetit, madje dhe drejtorët e ndërmarrjeve publike, janë obliguar që të marrin nga një mysafir të kuvendit prej atyre 5-6.000 sa do të vinë prej Bosnjës, Republikës Srpska, por edhe prej viseve tjera që bashkë me Vučićin e konsiderojnë si pjesë integrale e botës serbe, dhe kështu gjasat janë siç kemi paralajmëruar, ata do të promovojnë fillimin e realizimit të botës serbe. Mund të sjell kjo ndoshta edhe ndonjë skenar të asaj që të gjithë druhen të një mobilizimi për destabilizim përpara se të arrijnë qëllimet që ata kanë. Pra duke parë çfarë po ndodh edhe në Maltezi, çfarë po ndodh në Bosnjë, kërcënimet për urën e ibrit nëse do të hapet. Paralajmërimet e ekspertëve të luftës hibride sidomos, njëra prej tyre dhe profesoresha Sanadora, po si e quen, po, Strander, janë se kjo varet relativisht shumë nga uzimet që do të marë Dodik ndërkohë dhe skenari që ka qeni pregaditur më heret, natyrisht në bashkëpunim me ambasadorin rus në Beograd. Por përgjegja e ashpër që kishte nga ambasada amerikane Dodiku në rast se do të bënte shpalljen e shkëputjes së një anshme të Bosnjës, të Republikës Srpska, duket se i ka futur në mendime të thella strategët serb, sepse paralajmërohet se nuk është që do të shbëhet Bosnia dhe Hercegovina si entitet.